Kshu po si, ja ku po jasim. Sa të kemi Edi Rama në kryen e, nuk pjesim as për Metin, as për ndonjë tjetër. Sheshe. E, ja. Rëmërtajmë më qesë, orte. Rëmërtajmë më qesë. Po ku keni mërë bifju, pa fitu pa i lirë metën atë. Po ja këtu do jemi, keni për të parë. Dhe gjokë të t'i vaqëkë, fikso e vinë atë trurin tëndë pa rrudha fare. Ju do t'i fitoni zgjedhjet pa i lirmetën, kur gjysha ime të betë Miss Albania. Ti e s'pashtë. Japë shu. Pini mo pashadarë, si ju ka vakua juve, mirini? E bre vako bre, sa mirë bere që dove në balkon bre, temen e semen. Por nga zbukurove ditën bre. Aman, bre, sa e mirë që je, bre. Zotit e ty ka punuar, dhe të ne nga ka degeneruar. E në seksi, o teset e haro për herë. E, di, di. Aman, o tiko, më lini rehat, se po më ikën ka pak u kokës po më ikën. Se, bre, teme në seme. Po jam bërë me rakë, more, për atë shapë dha makën tim, për vishon. Ti? Po ka ikur që par djesë najmo. I bia telefonin bidhur. Herën e fundit që fola msa ik se jam në pun partish. Plafos, bre. Po. E, po teve në semës. U bë dhe bithë e vishës të miret me politikë. Po, di u... E, po mos met gomar për qini pa u shqitur. Bako, mos u bëdhe rakë. Shketi, sa të vidë do të asion në shpi. Rira atat. Aman, më lajmë mëroni. Pa dhe rakë. I pak e pashre. Nuk bjeru feja në hale, jë, për shka. E, e, ik, ik, as, e. Pisho. U, kush në ardi? Ardi, vo. Visho, ja. Po ku je bre, visho, se vure tërë balatin alan, vure. Si jo, mire. E, përse, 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 doktorje ti, të me pjesë mua si jam, shumë mirë jam. Sa mirë të beri. Mirë të beri, mirë. Ja, lojtës. Visho. E qa ke? Nga ishe, mo, nga ke qenë. Po se të putu u shkuri brekve ti për mua, se nga isha ku isha, në punë t'ime isha. Parvesh, ka ke qenë marar të të konë, ka ke qenë, se bënë në vakën marake, ka delë të të kërkote. E, dhe gjoni tani, mos më bëni dërë, se më duke se u hapëm si vajnë në lakra. E, se të ambiz tani, ku isha unë, do të hapë dhokari juve, se të të, e tani, isha në takim me i lirmetë dhe me i diramën. O, Visho, kejdo i gënjesht të tjetër, që t'ja thua zhvakos, d'akorda? E, mendoj e mirë, se e di, të preta jo kënga, o sarada moj delvina! A tu, e? U vjenë për të zgërdiru, për të qeshur, qesh mirë dhe kush qesh i fundit. Një minu se po më bjetet e telefoni. Urdro, urdro. Me fakte, urdro, urdro. Me qikon këtu, qikoje, qikoje. Bet. Po, shoku i lirë. Dhe të të mendoj propozimin tuaj, dhe të të përgjigjem, me njerë të përgjigjem. Dhe të bisedo me gruan, ku qaj bif për gruan unë tani lajë. Lera të mabet, takor, të putë. Orte, këtë dekën gjithë të fitë gjumbe në i lulishtë, se s'ka mund si u bë bifa këti me lësejin, me i lirë metën. E, bre, temën e semës, bre. Ska me mua, a mo i shketa, a Shqipëria me pipi të gjitha, ore, bëz dhe gjotani se u bëm këshu, dhe gjoni mua tani. E? Edhe ti. Se ta me pak dhafe me mua, sepse tani në të momente dhe të bëjgjët. Vako! Shikoni. Vako! Ui, erdi. E so dhe koko ti mo? Kuje ti mo? Kuje mo, kuje? Kejkur që farë dje kejkur? Asi lajmë, asi haber, kuje? Kuj ti përtat ashtutimi? Ty të përtat, mo... Mua? E që të bëja po jo? Mo më këthe laf mua se e di që të poj, hajtë shpejt laf. Që më bëshmi? Laf të shtupi. Që më bëshmi? Ui? E me që më bësh? Ure, hajtë laf të shtupi, po të laf të shtupi. Nuk vini shpi, më zdua të vini shpi. E më zbosh mën me mua, bërë përsa po jo. Iku a i visho që me ndojë ti. Ha, ha, eshte. Iku. Ui? Ure, visho. Ku t'ja ngrezë zërin, ti, o? Ti t'ja ngrezë zërin. Po ti e bush e ku, po ti do të ndaj unë, mo. Ti do të ndaj. Ti do të ndaj. Do më ndaj që më plasi bitha, se s'ka ngrezë pjotë. Më kështë fëmë, unë bade, të më nëve ti. Ka me mua, Shqipëria mi të gjitha. E zesa që mi kam bërë burit. Po ti? Ti ka, Adem, mbaj një se më pas ka shkar burit se erdha. Shqipëria mi të gjitha. Viso,
O visho, e kam thënë, unë brezit s'ke një si misterti, brezit s'ar shveti, e mendoj me vete, unë bravo të qoftë. Si ku të veti? Dale. O visho, e? Shikoj mua nësi. Po të shikoj, ku të shikoj, në bif? Po mirë, mirë jo. Mirë shumë mirë jam. Po, shtë vanë për të pira ndë, shtë kanë dhenë? Ku të darka? E? Që do t'jap dogaritip, mënejse, do t'a them. Në fidim pim verë, sa u shqepën, pasa pim uriski, në fundare të mbëlsira. Shë, orte, a thu i kam bëna e gjilpan e kalian ma budel, se asa s'ka mund si, orte. Ba. Ja, ku po them, Shqipëria biti gjitha. Shë. Dakord. E, shefe, një mas shafë, mund nga rakush. Qa? Se unë basë. Shikon. Ska të shenjë. Po visho. Po shpisi vakot. Po qa të kam bër, pa shikon pak nësi. Po të shikoj, nësi po të shikoj. Dako? Dako? Shkjemu. Në kjo të ti, dojtë të tjesh gruaja ime. E tjesh first i vishos, në ati të këto momente, o i kështë lartë në shtëpi, o marësht gjaketën, kondjen, këmishtë dhe, kodare që kërë kurje më martuar, edhe i pash brek, po jo të grisë platë. E në mishirë të shkjemu. Kamiraj, për njështu. Nuk është vishos. Hajde. Gjendja është e rëndë. Të gjoni edhe ju, se kemi qenë komëshin, dhe kërkultojt, dhe ti tirka, dhe ti atem edhe ti maki. Dakord. Në këtë e tutje në nuk do të akojmë më bashkë, se e këshu e ka jeta, po ju sa erë të doni mund vini të rokistin dhe dyruntime, Shqipëria mbi të gjitha! Orvesh. Afo e ke po e hashash, orte? Urdo? Afo ke po e hashash? Dhe gjo këtu më ka një zlu që më zboj me mua. Dhe gjo në rekut, atë në mëndimot të vishemi qik shpet. E për mire, se të ndimoni. Jam në takim të rëndësishtëm. Qa takim? Dakord. Qa takim? Nga dalë. Dhe një qik shpet, dhe të më më presin. E zesa, ha? Mbide e kodare, shpet, të më gjëtë. E kodare, po. Me kujdes. Dakord. Gati? Tani, ke pastir? E kam shpi, po. Me pastir, ti të shikojnë pak. Kush ka pastir? Na, shiko këtu, ha? Qa do, ta një hajau pe, qa do? Në regull, shumë mirë jam. O, visho, kush ta dhi pithën me ti? Dakor! E te dhe njerë këtë, të më thënë ti humbe, nuk e më fërst visho. Vako! Si për jam i di gjitha. Ketë drejt. Vako, mbaj gojen. Ashtë, nuk i shikonu, po ke fatin e madhë të kesh të burë. Ato. Dhe gjono, të krenohesh me vishon. Ashtu? E, ka në zetën. Ja, shta shikosh më. Ja, shbak që kamo, ja. E kam. E, kolozesht. Shikoj shpatula. E, dhe shpatula, kam. Shpatula gladiatori. Shqipëria vidi gjitha. Shikoj në dvorë. E në seksi, urtej se të e harapë. E në seksi, po, e në seksi në kam. E kam Shqipëria vidi gjitha. Original, po të them. Original, ka që i bukur që eshte. Original që një felopes. Të kujtove ti. O, visho. Dako! Shqipëria biti gjitha, dako. Po, Shqipëria biti gjitha, po tregoj vako, së të ka gjetu. Një minute, urdo. U, e zeza, i lirë meta. Urdo. Qëta me i lirë metën ti? Bide, po të mërqen mirë, së të mërqen, veç me kuj, largo. Kësë ke punë me mua. Shoku i lirë, po, urdo. Dakor, pranoj, tani do vija ti për 10 minuta e 10 orë. O, visho, dhe gjo vako. Urdo, tregoj vako së tënde, qa do me i lirë metën? Të atëm juve tani. E, o thuaj, se në plasë. Atere, i lirë meta dhe dirama, më thirën mua, 3 ditë me zimë ambushë më ndjen, unë do jenë president i rinë Shqipërisë. Qëfar kanë këta, more? Shqipëria mbi të gjitha! Viso! Qëfar kanë këta, more? Nuk e dira mbet. Qa i ke për këtyre, more, fytyr pinguin? Qa i ke për këtyre, po të fenë, viso? Ta! O, pinguin! Ta! Ore, qa i përë, po të fenë! Shqipëria mbi të gjitha, o! Mosbre, që do të fusi në burg! Mos, që do të fusi në burg, po të... Pse? Mos! Ti do tjetë! Presidenti i rinë Shqipërisë! E, një cvadur jo më talë i bydhën e mua! Viso Karroqa, presidenti i Shqipërisë! Po të them, president! Për kokën e babi, po pëse Mojësiu su po president? E gjetën duke lozë dur domino! Po mirë Mojësiu në gjetën duke lozë dur domino! Po ty ku të gjetën? Po bëja shurën të pazar i rinë!